Nuk është se kishte këtë lloj kërkimi në Google apo të fillonin njerëzit të zbulonin kush është Lediani, kush ka qenë dashur e tij, e fejuar etj etj. Pra gjithçka ndodhi pas lajmit të famshëm që ata të dy kanë krijuar një romans me njëri tjetrin, kështu që nuk besoj që qëndron ky titull. Se pastaj vazhdon fjalia, por burimet thonë se fiton Sara Ledrit. Atëre, një pyetje nga Smuse, atë lajm e ka shkruar një vajzë apo një djalë? Pra është dora e një vajzë apo dora e një djali? Besoj që është dora e një djali. Në intuicion time. Pse? Atëherë, jepni argumentet për katë. Pse është vajzë dhe pse është djalë? Po mendoj, duke futur pak elementin maskilist në këtë mes, ose kam përshtypjen që një vajzë nuk mund t'ja bënte një vajzë këtë gjë, që ti, sidomos brenda një titulli, dy etiketime të tilla, Elhajda Eledianit, apo Sara Eledrit. Elhajda pa dyshim që është me famshme se sa Eledianit, ndërkohë që sa i përket Sarës, ajo tashmë ka kryuar identitetin e vetë, ne mendojmë që gjithë tashmë njohim Sara Hoxhën, në përmjet angazhimit e saj në dancing, në përmjet jetës e saj publike në rrjetet sociale, në Instagram e tjerë tjerë, në përmjet stilit të saj, mëmësisë të saj, shumë gjërave të tjera, pavarësisht se dikur Ledri mund të ketë qenë me famshëm se ajo, tani unë mendoj se janë aty aty. Pavarësisht se mendoj që ne duhet ta suportojmë njëra tjetrën dhe ne tek. Jo, më qendro te lajmi, ishte vajzë apo djalë? Lajmi mendoj që është vajzë, sepse ne jemi të parat që i gjykojmë njëra tjetrën. Ne sado që ne themi është shoqëri maskuliste, jemi vajzat të cilat të përkrajnë. Ka raste të rralla të cilat vajzat e ndihmojnë vërtet njëra tjetrën, por mendoj që duhet të jesh të jetë e kulturuar e lartë, për shembull në rastin ton, ne suportojmë njëra tjetrën, por flasim për breza ose për shoqëri. Po ka një thelb, etiketimi thotë është vajzë. Është vajzë. Atë gabova unë. Më vjen keq që gabova. Jo, nuk është me kjo, po të kuptoj pak, shiko. Nuk ndihem mirë që gabova. Gjinia femërore. Dhe po të them që në bisedat të përditshme i referohem si Sara Ledrit, po për mua ka një qëllim ka një arsye shumë të fortë, një arsye që e shpjegon. Unë dua thjesht të bëj ndarjen mes Sara Hoxhës tonë. Pra, duke qenë se kanë emrin dhe mbiemrin njësoj, por të mos u ngatruar me Sara Hoxhën. Në këtë rast në dy të ju me producentën në këtë rast edhe të Dancing with the Stars të larta. Unë mendoj që vijnë nga vajza si subkonsciencë, nga vajza të cilat nuk janë të arrira, jo përse bëjnë me qëllim të keqë janë njerëz shqie. Thjesht e bëjnë sepse është ajo xhelozia e çastit që ne duam të atribuojmë një vajzë që nuk ka mundësi që kjo. Vetëm ne duam ta shihim nga triumfet. Nuk ka mundësi apo pushtet që ka partner, pushtet që ka partneri. Ne duam të shihim tër triumfet që ajo ka, por flas për rastin kur ajo nuk është e arrir vet gjykuesja. Dhe duam t'ja heqim, sepse po të shpjegova që unë nuk e gjykoj, unë bëj dallimin, si të thuash, si të thuash Arioni i tezës, Atalanta e Hallës, pra një lloj open mind dhe je shumë e arritur në jetë dhe je shumë njëri mirë. Është për të bërë një dallim. Po, si disa shqiptarëve nuk e kemi të tillë.